Edi? Juli. A mdeshe ti mua? Po të desha, jo, gjithmonë të dua. Ne në këtë moment... Jo, mërë bur, jo. Jo në atë kutë. Ne në këtë moment kemi pasur gjithmonë një legend, eh, që e kemi sillë në apartament me hajde, Albano, stilin tonë, po të vidhe Albano. Pse miga shumë më lënë krevat vetë, mu trëmba, thash mu bëburi. Po që keni mo këto? Por kërë? Sot, Juli dhe Albano, sot legenda nuk ka nevoj për një narrator. Eh? Pa? Keni parasysh legendën e Kostandinit dhe Doruntinës? Doruntina kishte 12 vlezër, më i vogli ishte Kostandina, erë ndashuri me një princ, larg, nëna nuk donte, kjo donte, Kostandini u betua që do të asil nënës sa, kur do që ta dojnë, a e dini legendën apo? He më e dim se po, ne vërëtim, po dim, fol, ishim duke vërtetu, a e diti. Jo, pse jenë që këne vërastenik, pse nuk duroni një legendë. Po të bënim në provim, e dim. Zdrojmë dhe di legendë, se mi vetë dy legenda këtu. Atere, është dikush, është dikush ha? Që është më i aftë se sa Kostandini. Ai e ka sjell Doruntinën për ju. Shife. Kujdesuni për Doruntinën sikur të ishte vajzë tezës. Kecin. Vajzë tezës ose një fiç. Unë zonjë fara. Kecin, kujdesu për Doruntinën, nuk të kecin. Jo për Doruntinën, Doruntinën. O bre, sa të madh. Trafik me lop para. Plak, ilaçet me orar. Hipi, që ti bëth? O, Manjola, se jam një, a, po, një, një trashe. Hej, si je, Ullthar? Oh, Ullthar, kam gjeti se në rrugës me emnin ndonik. Doruntin, mor. Kam gatru film. Po, pa ta mom ke gatru film. Për shënetje. Edhe jërë. Kam gjeti. Ja, si... po, falë. A gatru film, gjenë, ndroje kasetër, mësë këse direk, bëj një shumë. Si je, Ullthar? Si je, zati? Si je? Kam gjithë në rrugë një femen me emrin në dërën në tin? Po? A ta s'jel? S'jel e se po e presim. Trajton e një mirë. Trajton e të një mirë. Po, do t'i trajton shumë shumë mirë. Po, mera, po s'kam bërë sa gjerat mira për darë. Dërën në tin! Qënaj, që do një këmë. Fëtë! Si je? Mund. Mirë? Si e, përshëndetje, mirë se na erdhe. Nga e ti të keqin qaqi? Po është të ndërëtëshim të një. A, Doruntina, dëgjo, dëgjo. A, këtë jemi Doruntina për jo. Më falj, më falj, një sekund, një sekund. Pusho, qëtësou, që lodhu, se je lodhur, ke bërgjë ato rrugë, ke kaluar 7 male, 7 fusha, 7 pishina, qanë ato. Hajdu, që ka bërgjë a gjitha, ka mërë ca fizet të mira me gjokë spule për darkë. Tja bim pjatë, dojmë pjatë me Krisaraqe. Nuk je themër? Qa, si e Doruntina? Po. Dëgjoma, dëgjo, këtë është letër. Si është Doruntina, prit një sekundë. Stop, na faj burri, Ullthari, tha duhet sjell Doruntinën. Në qëse ti sjell Doruntina... Më faj, mama, së është e motra, këmbantina. Me në regu. Po mirë, ke ardhur të shplodhë, është të shpia jonë. Ha? Po, duhet të rëmba. Ah, mirë, pra, ha. Ullu, urdhoni këtu. Dëgjo, se ne figurit të zdo... Nuk jam rahat, ullem, jam rahat rikëshu. Do rikëshu? Ha. Po shiko se mos e mbush shejtani me motor ti. Po mirë, dëgjoj, dëgjoj. Me që jere hat këshu, po mbështetu të gjynë të shlodhesh të pakën, ha. He burra! Miri se, miri se, miri se, miri se. He burrë! Ha, mora, ha. Ha, ti, ha, ti. Kam gatru! Po pa, në kësë jetë një tjetër. Sesë më kam raj, zëtë valë! Nuk ka problem, është nga tresa me ëmbëll që ke bërë njetë. Po, nuk kam sjellë Doruntinën e duhun, po sjellë qëtash! Sjellë Dorëntin! Mos pëllodhësh me ti shoqja Dorëntinës. Jam shumë rahat, kështu, falemderit. Avashtë, avashtë! Me në falë, he burra! E, një sekund, një sekund, një sekund, një sekund, duartë të kitit, qa betu të ashtë? Ore, ore, ku shokën? Unë i them lejni që i filloj. Ti falë një sekund. Më qa na betu sa të ishtë dhe? Po pra ka sjell, po qka sjell? Dorëntinën! Ore, ore, s'ka sjell dhe të ashtë balinën, me në gjatë ma, unë për tre veta kam bërfide. Kus duaj për para? Dale, vajza, vajza, më falni, më falni vajza. Ua. Ju vini juve do ta jo këtu. Po dale mo tash, juve si keni çima dy pako makaronat. Po doni shumë sport ti. Juve si keni emrin? Kosovare. E ke emrin kosovare apo je kosovare? Edhe je dhe ke emrin, ë, shumë bukur. Edhe unë kam emrin shqiptar. Juve jeni Doruntina nga Kosova apo jo? Po çi pjet kot, janë Doruntina të gjitha. A me vesh të gjitha? Po ti bësh nga janë more. Po nga je moj vajzë? Nga Përmeti. Nga Përmeti. Po juve? Nga Prizreni. Po juve? Nga ishit juve? Nga Mitrovica. Nga Mitrovica. Juve jeni Doruntina të treja, se s'po kuptoj këtë gjotë është. Po, të treja, që të treja. Më falj një sekund.
Mirë, dëgjoj, hajni ju fidhet masë ju ngjesin këtu, se ne do am tost. Do am vajza, uluni, uluni, uluni. Po nuk dua jo. Urdhro? Nuk dua fidhe unë. Po ça do? Jo fidhe, fidhe. Fidhe, nuk dua fidhe unë. Po ça do? Dua një risotto integrale me perime. Ja ta bëj Julie ta rrashush. Po, ku ka gjinë risotto integrale? Oh. E ti si e bëj? O teta, duha unë tani. Më mbaj teta ma. Në ato gjithë ngele. Unë e duha tani dhe pik. E duha tani. Pushot qikti, pushoti. Zi që heç kësu. Ore, pushoti, pushoti, digjoti, digjoti. Më mbaj të thuaj teta, se nuk shuhet femra teta që 28 vjeqen. Regull? Teta ku të plakem. Teta thuaj sa tëmet, më thuaj teta modi. Regull? Vajza, unë një sa t'ju bëhet rizotua. Keni fide, po deshe tost, ose të bëj dy vjetë me gjallë. Jo, nuk haj, nuk... Të dhe bëj vjetë. Qa deshe të kjo? Se tha? Krelani me duqa, da shka flaka krelanin. A, nuk dhim e ashtu. Me duqa. Me duqa. Duqa s'kemit, marim flakën telefon dhe vita ashtë. E po mirë. Vajza, uluni, uluni vajza. Uluni, ti më falë, ti do në gjithi? Ska problem, ulu, do t'jabim një. E duatë, një ashtu dhe një këshu. Uluni. Mos haro rizoton ti më. Nuk haro, juli. Si su lodh kjo? Si su lodh jo? Ajo ashtu do siguroj jetën su lodh. A t'ka filluar apo? Ha, mure. O, se më lodh. Kam gabu e prap! Po ti si qyre gabojici, gabo, s'ka problem, gabo. Nuk kam gjithë dorëntinën, po kam s'jel një kusherin dorëntinës. A, ti si e mirë mërë vla. Me në falë! Mi më mirë, dëgjo, këtë dëgjo. A do s'jel është tjera? Kur të vishë me s'jel dy domate gjellë, t'ju bëjnë e një makarona një gjithë ashtë. Merit poshë, dy domate gjellë. Dy t'buta. S'kena supermarket për jena një mjena... Një mjena si... Vajza, më që një shenë e këtë ashtë, më rëgullim së tuave. Dore ti! Unë një kusit të vogë, përbisa për vete. Sa që më përri kom, si shtyl. Jo, unë jam rehat, jam rehat. Më falni. Ska më mba si jush, apo jo? Ha? Ha? Edhe mund të ketë. Edhe mund të ketë, juve nga jeni juve? Nga Gramsci. Më ngërt mortja. Shiko, ka dhe më keq. Ka dhe më keq. Ka dhe... Juve nga jeni? Nga Korça. Nga Korça ti mirë, qka ti mirë, keni atë kullën ju. Ate... do hanin do një gjithë se ka përgatitur gjatë gjatë Albano. Ca gjera shumë të mirë. Jo ti përgatiti, jo dërgoha ti idiotin marit domate. Isa Allah si sjell me mykë, se kur me ato gjithë zime të prishura. Ja futi a i shici, ja futi gjithmonë. Ta shi, uluni vajza, uluni pak vajza. Urdhë! O, sa kam vrapu e mikan! O, sa kam gabu e sot! Dhe gjo, mos je gatruar prap! Je gatruar prap! Jam gatruar! Na, kur të vishë, na menoj bukë në gjë! Na! Je që syze! Mos jumë që janë vërteta! E kam me gjithë me! Maj prap e maj si mikrofon! Na menoj bukë, maj gjë! Jam gabu e, Julian! Je gabu e, po! Shpetë se, filloj kine maja këte! Po të sjell prap Dorentin! Po na ke sjell ti Dorentina më për sa 1 2 3 4 5 6. Dëgjoj mua, shpresoj të keni bër dush se sulë do lani gjithë nga vin drita 500.000 lekë. Në rregull? Si jeni? Mirë. Ju vjeni nga? Jam Dorentina nga Lezhë. Dorentina nga Lezhë? Po ti? Nga Lezhë? Nga Lezhë dhe ti? Po s'ka një... Eshte nga zona jo, jo e! Më fa një sekund, një sekund ashtë, një sekund. Një sekund, ta shi, si që jeni, qoni që gjithat lani këmbët në banjo, se na qemi qak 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 qak. Dane, po dane, e, shiko, dy Dorentina erdhen nga Lezhë, nga zona tona ndej. Më fa një sekund, po mirë më qa jeni u shu, si zbërtiti njëra, si të gjitha kështë tuk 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 tuk. A është do njëra e fortu, a ndje do njëra maskull tu? Ti e mur maskull. Ndje është maskull? Edhe ti ndihesh mashkull? Edhe ti? Po ju? Edhe ne ndihemi meshkull. Ndihemi mashkull gjithë, mos kanë gjë që shkon. Po, ndihem plotësisht femër. Kur do ti vajza? Ndihesh femër, ti mendje do flikemi bashkë dhe un po ndihem nën sot. Nga ishe ti? Nga Përmeti. Po ti? Prizrenit. Ti nga Pandesiti, nga Mitrovica që mështë. Nga ishe ti? Nga Fjeri. Nga Fjeri. Po. Po ti? E Gramshit. Nga kaj morqa. Ti? Morqa. Lezha, Lezha. Shkodra. Po mirë more. More të poshtër. Gjithë kjo Shqipëri e madhe. Gjithë kjo Shqipëri me vlera, me... Si më sillin nga Përmeti, nga Erseka, nga Lezhë, nga Shkodra, nga Mitrovica, dhe Mitrovica, nga Prizreni.
Po si më nuk më sollet një Doruntin nga Saranda, ai me shtetë që më ka marrë madhe që më ngonë në shpirt, ë? Ta merja, ta mbaja në duar atë Doruntin nga Saranda, ta puthja në ballë, ta puthja në buzë, ta merja për gruat, i thosha, o yll, o muza e zemrës time, o jeta ime, o Doruntin, më lejo të përulem në gjunjë. Si nuk sollet Doruntin nga Saranda? Sa jam lodh! Çaka? Domate s'kam gjetë, kam sjell gosht! Kusht? Po t'kam sjell i Doruntin ka Saranda! Ua, vërtet! O, kërë vetë, masi, masi! Patria i vrarë, i vrarë, kërkëm Doruntin nga Saranda! O, cuni, i nga me një paket, sa vi Doruntin! E, o, e di ma, se vi Doruntin! E, që nga gjithë! Po, mi, mo, si s'na solë një Doruntin nga Erseka, mo! Nga Ersekat ne i këshin siel një se, s'kishim, kishim nga Ersekat një këtu? S'kishim, e? Ja, një t'ja këshin siel. Më falni, po qbeta në nga përmeti? Po mirë. Qëto të sami frashëri? Rehat, shumë. Rehat, po rehat, i vdeku rehat, dhe se ku të trafuar. Qëtë me? Na imi mbajt, na i qik. Po ja, shumë e hoqë. Shkemi në një nga ishe ti më falë? Nga Prizreni, qëto të Prizreni? Mirë është i shtiri i vdeku, apo shesh njeri Prizreni? Jo, është Suxhuk, Suxhuk. Këto vajzat asnjëra prej tyre nuk është Doruntina, por këto janë disa nga miset pjesëmarrëse në konkursin Miss Universe Albania në 2 qershor këtu në Tiranë. Apo jo vajza? Ata, ata. Faleminderit. You can go. Të vazhdoj shfaqja. Gota, shumë faleminderit. Ju faleminderit vajza. Jeni shumë të bukur. Ju duhet të rrugitë për vajzat, i përcjellni rrugitë të fuqishme për gjithë këtu. Një zemër, vazhdoni. Vazhdoni.